Një ngjarje e rëndë shënuar mbrëmjen e kaluar në qytetin e Bilishtit, ku një konflikt mes disa personave ka degeneruar në dhunë fizike dhe ka përfunduar me plagosjen e një qytetari. Policia e Devollit bën me dije se në komisariat janë shoqëruar 4 persona, prej të cilëve 2 kanë përfunduar në pranga. Bëhet fjalë për Guri Mazedhiun dhe Ylli Xhaçkën. Sipas të dhënave të para, ngjarja nisi kur Mazedhiu në kulmin e debatit goditi me thik një kundërshtar duke plagosur në këmbë. Pas sulmit, ai është larguar me automjetin e tij nga vendi i ngjarjes, ndërsa pala tjetër ka tentuar ta ndjek për t'i zënë prit. Në skemë është përfshirë dhe Ylli Xhaçka, i cili sipas policisë pa leje drejtimi ka transportuar personat e tjerë për të ndihmuar në përplasjen e tyre, dhe pse tentuan ta bllokonin automjetin e Mazdhiut, ai ka arritur të largohet me shpejtësi. Sa kaq, policia ka arrestuar menjëherë autorin e dyshuar plagosjes, Guri Mazedhiun dhe Ylli Xhaçkën, ndërsa 2 të tjerë janë proceduar penalisht në gjendje të lirë. I plagosuri ndodhet jashtë rrezikut për jetën dhe po merr trajtim mjekësor. Sipas burimeve zyrtare, kjo është hera e tretë që të njëjtin individ përfshihen në përplasje të dhunshme, por deri më tani asnjë nuk ka pranuar të tregojë motivin real të grindjeve. Megjithatë, hetuesit po punojnë për të identifikuar shkaqet që fshihen pas këtyre incidenteve të përsëritura.